Klasim pak për zhvillimet jo në Kosovë, por në rajon, me një vizitë një ditë më parë dhe një ceremoni që la shumë për të diskutuar dhe për të komentuar me Ben Andonin, gazetar dhe analist ndajmë sot një bisedë, mirë se vjen. Përshëndetje. Kënaqësi që jemi ne. Zotë Andoni, Aliameti në Tiranë dekorohet me shumë derë, qytetar nderi i kryeqytetit, por është një titull vlerësim dhe mikpritje që vjen vetëm 6 ditë para mbajtjes së raundit të dytë të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoni apo edhe raundit të parë të zgjedhjeve parlamentare. Tani, koincidencë nuk është besave. Patjetër. Keni shumë drejt dhe zgjidhur në mënyrë protokollare jo tamam sakt. Po mendoj që një vlerësim përgjithshëm, duke me januar pak portretizimin e Zotit Aliameti, që ky vlerësim mund bëhet diçka më përpara. Dhe në rast se vlerësimi do ishte tamam që i shkonte kësaj logjike, mund të gjendesh një datë më përshtatshme, që shkonte mbas zgjedhjeve. Por Tirana zyrtare ka zgjedhur një rrugë krejt tjetër, e para sepse i duhet një mbështetje në Maqedoninë e Veriut, dhe ju e keni parë besoj që nga koha në kohë, ndikimi Tiranës, ndikimi moral, ka rënë jashtëzakonisht. Dhe këtë kemi parë në përçarjen shumë të madhe të partive që janë Maqedoninë e Veriut, po dhe artikulimet të cilat disa herë kanë qenë shumë të ashpër për Tiranën zyrtare, përsa i përket qëndrimit ndaj Ballkanopën. Po mendoj që një kuadër tjetër ka qenë ndërhyrje e Zotit Kurti, por personalisht mendoj që për te egos së tij që duket pak për një pan shqiptarizë, duket edhe një qëndrim pak larg pamës. Ju e dini që pjesa e cila lidhet me VMRO DPM, të cilët kanë mundësinë më të madhe për të fituar, dhe koalicioni i shqiptarëve që është më afër tyre tani, dukshëm ata një derë të hapur e ka lënë dje edhe Ali Ahmeti në një intervistë për mediat shqiptare. Ka lënë, por VMRO DPM është kategorike ndaj Zotit Ahmetit të Botëris. Dhe koma përpara për shkak të prishjes së shumë dialogjeve që ata kanë pasur, për shkak të prishjes atyre marrëdhënieve që keni parë që në Ballkan funksionojnë gjithmonë në dyert shumë të ngushta. Dhe po idhem që Zoti Kurti më shumë ka menduar që Kosova mos të ketë probleme nga pjesa e Maqedonisë Veriut, sepse ju e dini që VMRO DPM-ja është për çnjojen e Kosovës, është për daljen nga NATO, dhe mbi gjitha edhe për një qëndrim krejt tjetër sa i përket përfshirjes së minoritetit bullgar në preambull. Bëra një lloj paraqitje të përgjithshme për të treguar që ku po shkon. Për të treguar që Tiranës ky moment i duhej të paktën që të kishte një përfshirje para për të liruar atë presionin shumë të madh mediatik dhe moral që qëndron mbi Zotin Veliaj, dhe dyta për të tatuar pak edhe një lloj sinergjie të vazhdueshme ndërmjet kreut e ekzekutivit dhe kreut të bashkisë së Tiranës. Por, ja ku jemi sot disa orë më vonë, në mendimin tim, vlerësimi i Zotit Aliameti nuk është se ka lënë impakt të madh, për pos që ka krijuar shumë probleme me imazhin e vlerësimeve në rajonin tonë që shumë herë bëhen për interesa jo shumë afatgjatë. Të momentit. Dërimi duhet tjetë që të peshoj. Dhe Zoti Aliameti e meriton një vlerësim të tjilë. E kuptoj. Por në mendimin tim duhet a merë të shumë koma për parë. E kuptoj. Me gjithatë, Zoti Andoni, misia Ram Ahmeti është me rrënjë të thella ndër vite dhe nuk erdi tani. Por si ka mundësi që deri tani Rama ka qëndruar larkë politikës, larkë fushatës, së shkupit dhe përfshihet tani, sepse përfshirje është duke dekoruar Ali Ahmeti në kofushate? Në fakt, Tirana jo që ka qëndruar larkë, Tirana gjithmonë në kohë zgjedhjesh dhe në kohë të ndryshme, cili do kryeministër që ka qenë madje edhe Zoti Rama, ju dini që Zoti Rama ka pasur takime para disa kohësh të gjithë kreve. Po, i thirri të gjithë, vetëm Zoti Taravari në kujtesën time mungoj. Kjo tregon që është qasje, po mos haroni që ambasadori shqiptar që është Maqedoninë e Veriut, cili do qoftë ai, është nga ambasadorët më të rëndësishëm të trupit diplomatik. Kuptoj, pra edhe se Rama jo publikisht ka folur, ka qenë. I vetmi problem
që Zoti Rama ka parë me kujdes është që kjo përçarje dhe fuqia e Tiranës si vend i armë po dobësohet jashtëzakonisht. E para prej fuqisë ekonomike dhe dyta prej problemeve shumë të mëdha politike që janë në rajon.